Çe kinani gibi çe kişe pozdi çıka bir uya ki işma çe ki. O vallahi ya rayı podcast adresi diye den şunu yap bak ni var hayla ozi. Smay men ayda Allah ne ora çe. Bu tro ayda hayla si. Bu bu bre bu tu bu ne ora çe tu dişka sam vlasit ke. Ya da çe ova traktori komple gumun. Po vallahi um kse ni dhim se kon mamra raya. Ja da me sapi du me bo operacion po. Ja ma. Ka dika e kërë atar zonë, që lu që pre po atar zonë. A një që ke po të vjetë. Më me më sëtë të ratë. Jo, da e ka kalë zonë, më me më jam, dhe e pëken di kësa që të arë zonë, jam që të ke vëtë në të. Sura. Ja kanë qitë traktu e trapë në rëmë. Pa. E qëj pezullë. O, mosët putë e qëj ke katunit